Dhe kur Allahu Gjellëshanuhu i zbriti disa ajete nga surja Ali Imran, inna fi khalqi s-samawati wal ardi wa ikhtilafi l-lejli wa n-nahari le ajatin li l-bab, që do të thotë vërtet në krijimin e qijeve dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, le ajatin li ulil elbab, ka fakte, ka argumente për ata që mendojnë, për ata që logjikojnë. E kur zbritën këto fjalët e Allahut, pejgamberi alayhi salatu wassalam tha: "Wailun liman qaraaha wa lam yatafakkar fiha." I mirë, tha, është ai, i gjori është ai i cili lexon këto fjalët e Allahut edhe nuk mendon fare në to. Nuk kanë me mendue në krijimin e qive, në krijimin e tokës, në ndryshimin e ditës edhe të natës. Qysh i qanë Allahu Gjellëshanuhu? Po jo veç këto, me shku largë, po Allahu po thëtë, wa fi anfusikum, e felatu bësirun, po dhe në vetën tuaj ka fakte, ka argumente, a nuk jeni që shifni, a nuk jeni që mendoni, a nuk jeni që logikoni. Shikoj e vetën tonë, sa interesant. E merë ushqimin, asë nuk e ki atje matorin me përkatit, atje që me pështjele, me seleksionue, me bo selektimin e ushqimit. Edhe me qumë ishin një ven, lëngjët me qumë një ven, pëmë me qumë një ven, perimet një ven, indyrnat një ven. Ja. Ti vesh ki me marë me fut në gojën tane. Krejt në fornë për kryer funksionën një aparat brenda, që i shpërndan kalorit, disa i qënë për gjak, disa në fani shpreje jashqitje, disa urinim, disa djerës, disa ashtu, njërë shumë për sosur, i seleksionën edhe ti lirohesh pe tyne. Shikon e vlazni, vesh ata që kanë probleme me urinimin apo me bërkqitjen, nuk munden me i qitë jashtë të mbeturinat, ata e din që ka do me thonë me krye nevojën e vogle dhe të madhe Allah ju nderoft. Ata kur bohën dhe të thët këtë gjendjen kritike, duhet me intervenu, sigurisht, mjekë specialist, dhe kur lirohën, thojnë, elhamdolillah që e qita urinë se kesh ka kupi. A mo që na normalisht i kryjmë këto procese fiziologike dhe harrojna me mendu se këto e ka bo këtë trup dikush tjetër. Nuk e ka bo dora njeriut kështu me funksionua. Sa interesant, jena këtu me njëherë që komendja në Amerikë, në Australi, që komendja në Afrikë, funksionon truni, ka shkon shëtitet, i shef familjar të gjallë, i shef të vdekurit, i shef të smurë. Tho dikush ku po i shef, që me mendje po i shef. I shef krejtë. Që shka mundësi dora njërit me bo një gjatë të tilë? Këto janë argumente fakte në vetën tonë. Një copë gjuhe që me shqit mishë kështu të rëndëm, s'ti bën as një euro, krejt ato qka i kje brenda, shqetsimet, kshilat, fjalet, dëshirat, vrejtjet, krejt ti artikulën ti qëtë jashtë, kur të këshësh një copë gjuhe që po them nuk e bën as një euro në treg me shqit. Krejt këto i ka dhonë Allah, në vetën tonë i kemë argumentet. E shka të me thonë, elhamdulillah, më rezët. Para mendoje, mos me mujtë me folë, ti me qenë shurë me mecë. Mos me dëgjue. Para mendoje, mos me mujtë me thonë, dikojnë ati të dua, për shamu fëmijës tënë. Para mendoje, mos me pa fëmijën tënë. Lindë, rritët, edhe vdes, në është ati nuk e shef kur. Andaj, janë këto dhunti, janë këto begati që shumicës e njerëzë, pjesës dërmuse, ja u ka dhonë Allahu Gjellëshanuhu.